I kam rënë krykja tërthor Shqipëristime, e nuk kam lënë cep të saj pa filmuar, po kështu kam qenë prezent në shumë takime ndërkombëtare, ku kam filmuar 10 personalitetet botës, që vizituan Shqipëri në vitet 50-60, nga Nikita Hrushovi të Chuan Lai, si dhe shumë udhëtime jashtë shtetit, për të bërë dokumentar nga Kina në Irlandë në Veriut. Qështë e vërteta unë isha shumë i shpejt në gjërime dhe nuk i lodhja u dheqësit, jo drita, jo prisni pak, da ja da më kishin të preferuarin e tyre. Enver Hoxha më shite me i sy shumë simpatik. Më kujtohet njëherë kur kishim daluar në ujnë eftot në të Pelen, për mëngjes. A i ishte me në gjmien, bashkëshorten e ti. Unë isha duke gjiruar e a i më thiri. Dimitër, eja këtu, u luha me ne. Unë mbeta e i thash, jo, faleminderit shumë, sepse kam grënë. Fati im në atë moment erdhi Shef Qetpeçi, edhe ata u ngritën për të atakuar, e ai ul me ta, ndërsa unika. Por Enver ishte i vëmendshëm, ai thirri komandantin Muhammed Prodani dhe i tha që të merrte një letër e të mbështillte të gjitha çfarë ishin mbi tryezë, e më solli mua për të ngrënë. Kur erdhi Hrushovi, unë isha i pari që pata kontakt, se u ngjita deri te avioni. Kur udhëheqësi sovjetik zbriti shkallët e u takoi me Enverin, i than vesh: sa ti e mund këtu, mos e zërë në gojë Titon. Dërsa, po ju të regoj dhe një moment interesant që më kam betur në mend. Kur isha në kinë me Mehmet Shehun, unë si operator, hyja 10 minuta para në salën e takimit, e bëja plane, kur të gjoj Mehmetin që i thotë Chuan Lai, neve ata i tradhtojnë marxizm-leninizmin i a japim plumbin balit. Dërsa përgjigje u dhejshit kënes më befasoj, a i ja ktheu, koka nuk është lakër, e kjo nuk është mënyre e duhur. Merrini ata që janë kundra, çojini në një vilë në fshat, jepini veprat e Maos dhe Enverit, e ata të lexojnë, ndryshojnë mendim. Rreth vitit 1971, udhëheqja e lartë kërkonte i televizionin ta fuqizonte dhe kështu mua, Endri Keko në Kristaj Dhamon, na kaluan nga Kinostudio Shqipëriere në televizionin shqiptar, për të dhënë përvojnë tonë. Kristaqi me Endri nuk kthyen, ndërsa unë mbeta deri në vitin 1974. Do të kisha vijuar edhe më tej, si kur të mos më kapte lapsi i kuqi partisë, i cili në kuadër të arrestimeve në radiotelevizionin shqiptar, gjeti rastin të më shkarkoj nga puna. Në prill të vitit 1975 më përjashtuan dhe nga partia, ndërsa më 12 tetor 1976 më arrestuan. Fillimisht bëra 7 muaj hetuesi dhe më dënuan 6 vjet për agitacion e propagandë, e vitet cilat i bëra të plota. Situata në Burg ishte shumë e vështirë. Spaçi ka qenë kampi më i tmerrshëm, pasi të burgosurit punonin në minier, tetor. Unë s'kisha ndihmë nga familja, pasi ato 6 vite që vuajta aty, nuk merrdi njeri për të më parë. E më duke i të punoje të merrja ndonjë lek për të blerë ndonjë gjë në dyqan. Aty kam pasur Max Velon, Spartan Gjelen, Fatos Lubonjen. Fatosi ka qenë trim i madh, nuk pranonte të punonte në minier, e i thoshte, unë jam bindur politik, pse duhet punoj, dërsa ata e rrihnin, e fusnin në Pirus, por ai prap nuk dorzohej. Kur isha në kaushin e Tiranës, para se të më çonin në Spaç, ku kishte edhe të dënuar ordiner, shihja ca fytyrat verdha të shtrukur, e pyeta njërin, çfar kanë këta që rrinë kështu? E ai më spjegoi që ose i dalin dëshmitar në gjyq ndonjërit, ose i rekrutojnë për t'i lënë në qelimet burgosur politik, për t'i spionuar. Dhe mua më ndodhi kështu, para se të më qonin Spaç më lanë Biruc me ideal të ri, dhe unë sa shkova e për shneta, e po i bëja muhabet, kur më kujtua po ajo fityre verë dhe i thash vetës, kujdes Dimitër, e pyeta për çfar kërë në burë. A i më tha se e kishin burgosur pse kishte dëgjuar Radio Londër. Aty e kapa që po gjente, se Radio Zëri Amerikës po që të gjohe, po Radio Londra jo. Kur më thirën për të shkuar të hetuesi, unë vesha kapucët dhe pash dhe pozicionin ku i kishte vënë ai. Kur u ktheva, pash që ato kishin lëvizur, nuk kishin më në të njëjtin vend, pra kishin thirrur dhe ata. Në Spaç jam rikthyer pas viteve 90 me një fotograf për të bërë një ekspozitë. Shoqëria duhej zgjedhur mirë aty në burg, sepse 70% ishin të rekrutuar nga operativët dhe spiononin. Ne ishim një 4 vet nga Tirana që rrinim bashkë. Kur u lirova nga burgu, punova te Uzina Dajti, puntor nga Arkim Shkarkimi, 3 vjet. Prej aty në Mistomame, po puntor nga Arkim Shkarkimi, derisa në 1987 dola në pension.
Kur më burgosën nuk i kërkova ndim as kujt, as Enver Hoxhës, as bëhet fjalë. Tani jetoj me pensionin tim. Unë marr pension minatori se punova në spaq. E më ka rënd 16.000 lekë të vjetra në muaj. Qëndroj në shtëpi me gruan shumicën e kohës. Ndonjëherë dal për kafe me ndonjë shok. Një djalë kam në Zvicër, ndërsa tjetri më vdiq para disa vjetësh. Kështu shprehet operatori Dimitër Lala në moshën 93 vjeçare, publikuar nga panorama.com, referuar memorie.al. Interesante është edhe jeta e tij. Dëgjojeni. Kam lindur në qytetin e Pogradecit, më 2 tetor 1931. Fëmirin e shkollimin e kam kaluar në këtë qytet të bukur, Buzlikenit. Edhe më vonë, kur i ka nga Pogradeci, kthehesha vazhdimisht. Lasha ty nënën, baban, dy vëllezër e dy motra. Në fshat erdhi brigata e 4-të sulmuese dhe unë u bashkova me ta, dola partizan. Morëm rrugën për çliruar veriun e vendit e më pas çliruam Tiranën. Në atë kohë bësi mod që dje me vajzat vegjel ju bashkuan lëvizjes nacional qilimtare. Për aftësin luft mora medaljen e trimëris, medaljen e çlirimit dhe medaljen e kujtimit. Pas luft e ndoqa shkollën Skënderbej. E isha nga nëzënësit e parë shkollë në shtarake. Në vitin 1929 ndoqa studimet e larta për oficer dhe u diplomova, shërbeva pak vite si u shtarak në detyra ndryshme. Deri në nëntor të vitit 1953, e pastaj më kaluan në kinostudion Shqipëri e Re. Ushtria ka një gjë që po t'jesh karierist ecën, ndërsa unë kisha më shumë lidhje me artin, e bëra luftë të madhe që u që mobilizova. Nuk isha prirje për ushtarak, sepse duhet t'ishe strikt, për që një tilë duhet t'ishe i disiplinuar. Në kinostudio fillimisht më lam për gjegjes të kinemave, edhe shumë shpejt ndimës operator. Artin e doja shumë, e ndjeja veten shumë mirë mes artistve. Pa ta fat që njihja e sigurisht të më mëson të çdo gjë rreth kamerës, Hamdi Ferhatin, operatorin e parë shqiptar. Veç ti, një ndimes të madhe më dha edhe Mandi Koçi, apo si që një ndryshe Maku, i ish fotografi parë i shtabit përgjithshëm të Enver Hoxhës gjatë periudhës luftës. Nuk e harroj ende atë moment kur gjatë inaugurimit të arginaturës së Gjadrit në vitin 1956. Hamdi Ferhati më zgjati kamerën dhe më tha, filmo, po fluturoja nga gëzimi. Si asistent operator punova dhe në filmin e parë artistik shqiptar, filmin e Hysen Hakanit, Fëmijët e saj. Në vitin 1958 kaloa përfundimisht te kronika e dokumentar. Ja pra, ky ishte Dimitër Lala. Jeta e tij përngjan një mali që ka bazë, por edhe mali. Ai arriti kulmin e tij, sepse arkive e filmit ish kinostudio Shqipëri e Re ban qindra regjistrime të tij, dokumentare, kinozhurnale, ndeshje futbolli dhe reportazhe brenda dhe jashtë shtetit, histori të bujshme në vitet 50-70. Por preku edhe bazën, kur nga operatori parë për qirimet e udhëheqjes u dënua për agitacion e propagandë, e vuajt i dënimin 6 vite në spas. Dhe askush nuk u kujtua për t'i dhënë një pension shtetëror të posaçëm këtij njeriu, që luftoi me armë dorë për shtirimin e vendit, që në moshën 13 vjeçare. E gjithashtu që ka një kontribut të jashtëzakonshëm në themelimin e kinematografisë shqiptare. Dhe së fundmi, një njeriu që ka vuajtur në kampin e tmerrshëm të spaçit, dhunë e egër të regjimit komunist Enver Hoxhës dhe pasardhës së tij Ramiz Alia. Mos u çuditni, kështu janë historitë shqiptare. Mbushur dhimbje dhe drama. Faleminderit.